kaos në konsulatën e Kosovës në Tiranë, degraduar nga kupolat politike të Prishtinës dhe Tiranës, që kur në kryet konsulatës vendosën në mënyrë të paligjshme dhe fyese për shqiptarët, një far Halim Krasniqin, një personazh i dënuar për trafiqe me emër të ndryshuar me disa dosje, me raport të dyshimt me alkoolin dhe lëndët narkotike, ku për më tepër dhunonte edhe personelin duke e kthyer institucionin diplomatik si hapësirat e ajrimit në burgun ku ka kryer një pjesë të dënimit dhe dëmtuar rënd imazhin e shtetit të Kosovës. Pas denoncimit nga ana e pamfletit dhe largimit të Hashim Thaçit nga presidenca, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në dhjetor të 2020-s vendosi ta shkarkonte Halim Krasniqin në një orë dhe si Arjan Krasniqi duke e kamufluar edhe me disa shkarkime të tjera. Sipas burimeve, pas vendimit të shkarkimit, diplomati e trafikant dhe pas një lidhje me diplomacin, duhet të dorëzonte detyrën deri në datën 15 janar 2021. Ndonse kanë kaluar 2 muaj që nga vendimi i shkarkimit ende Krasniqi nuk i ka bërë dorëzimet. Dhe nuk dihet nëse është ngritur ndonjë komision për këtë çështje. Me sa duket Halim Krasniqi kërkon që të përfitojë nga situata zgjedhore dhe kaotike në Kosovë, duke qëndruar në mënyrë të paligjshme në detyrë, sidomos për të përdorur targa diplomatike që kanë imunitet ndaj kontrolleve policore. Në fakt, qëndrimi në mënyrë të paligjshme në detyrë në çdo formë dhe rrethan përbën vepër penale. Por me sa duket Halimi ose Arjani nuk e ka problem për një dosje që mund t'i hapet. Nga ana tjetër, çdo vendim i konsullit të shkarkuar nuk ka asnjë vlerë juridike dhe përrjedhoi sot nuk dihet se kush i firmos shkresat dhe vendimet. Në kushtet kur nuk ka një zëvendës dhe kjo konsullat është rrethuar me një terr informativ, si vet konsulli i shkarkuar që fshihet skutave edhe në takime dhe aktivitete, nuk dihet kush firmos për pagat e stafit dhe veprimet e tjera administrative në konsullat. Situata në konsullat është kaotike dhe e degraduar, gjë që nuk e meriton shteti i Kosovës dhe shqiptarët në dy shtetet e tyre. Në fakt Halim Krasniqi duhej të largohej nga ky pozicion që në vitin 2019 kur i mbaroi mandati 3 vjeçar, por ish presidenti Hashim Thaçi e emëroi për një mandat të dytë në shkelje të ligjit. Legjislacioni i Kosovës për shërbimin e jashtëm ndalon një mandat të dytë për konsujt që nuk kanë lidhje me karrierën diplomatike, por që janë katapultuar në këto poste si produkt i lidhjeve politike. Ministria e Jashtme kërkoi 2 herë largimin e Krasniqit nga detyra, por Thaçi nuk pranonte. Presidenti i re Vjosa Osmani vendosi të zbatonte ligjin, duke shkarkuar nga detyra Krasniqin. Halim Krasniqi është dënuar dhe ka bërë burg në Maqedoni si trafikant armësh në vitin 1995, burg të cilin ai e ka konsideruar si politik. Gjithashtu zbuluam se konsulli i shkarkuar operonte me 2 emra, Arjan dhe Halim Krasniqi. Sot nuk dihet se cili është emri i vërtet i konsullit. Arjan apo Halim Krasniqi është denoncuar me fakte dhe prova si protagonist i një skandali të rënd diplomatik. Ai është përfshirë në përleshje dhunë fizike dhe psikologjike ndaj punonjësve të konsullatës. Arjan apo Halim Krasniqi nuk dihet çfarë arsimi ka. Ai ka fshehur të shkuarën e tij. Konsulli jo vetëm që nuk është një diplomat karriere, por dyshohet se nuk ka arsim. Ai nuk ka publikuar një CV dhe vepronte vetëm në hije. Për shkak të nivelit të ulët, nuk ekspozohej. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.